E mbi të gjitha, të gjithëve atyre mes jush që keni ardhur sot këtu në Tiranë nga rajoni ynë. Është një moment shumë i veçantë për ne këtu në Shqipëri, sepse nuk jemi vetëm të privilegjuar të mirëpresim krahun e shtetit, por edhe jemi të nderuar të mikpresim një udhëheqës të rezistencës, i cili në fakt e çka nuk ka vetëm të bëj me qëndresën kundër një agresioni brutal kundër atë dheut të vet, por qëndron në të njëjtën kohë për demokracinë kundër ëndrrës neo-imperialiste që kërkojnë të ndërtojnë. Shkëlqësia juaj, Zoti Presidenti, nderuar mik, jam shumë i kënaqur që sot patëm mundësinë të theksojmë qëndrimin ton, jo vetëm si një vend, si Shqipëria, por si një bashkësi vendesh e kombesh që ndajnë të njëjtin qëndrim në Evropën Juglindore, që qëndrojnë me Ukrainën, qëndrojnë krah së drejtës së saj për integritetin e vet territorial, për lirinë e vet të zgjedhjes, për demokracinë e saj. Sa i takon Shqipërisë, kemi bërë shumë të qartë dhe jam mjaft krenar të them se nuk është vetëm qeveria, nuk është vetëm parlamenti, nuk janë vetëm institucionet, por para së gjithash është i gjithë kombi, i gjithë populli i vendit ton, që qëndron krah Ukrainës dhe e mbështet Ukrainën në mënyrë të palëkundur. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë krah Ukrainës e ta mbështesim atë për aq kohë sa kjo do të jetë e nevojshme, e për aq kohë sa të ndodh një paqe që zgjat. Sigurisht, Shqipëria është një antare krenare, edhe pse e vogël, e NATO-s, dhe së bashku me të gjithë aleatët tanë të NATO-s, por po kështu së bashku me të gjithë partnerët tanë nga Washingtoni në Bruxelles, kemi dënuar agresionin dhe kemi bërë gjithçka, kemi mundur dhe do të vazhdojmë të bëjmë gjithçka që mundemi për ta ndihmuar Ukrainën me të gjitha mjetet. Në të njëjtën kohë, sidoqoftë, jemi të vetëdijshëm për kapacitetet tona dhe jemi mjaft të ndërgjegjshëm që ajo për cilën ka nevojë Ukraina është sigurisht mbështetja e ndihma e të gjithëve, por para së gjithash ndihma dhe mbështetja e më të mdhenjve e më të pasurve në bashkësinë tonë demokratike. E shohim me shqetësim që kjo mbështetje ndonjëherë ngecet sepse Ukraina shndërrohet në një çështje politikës brendshme të njërit venda tjetrit, apo sepse ndodhin vonesa shumë të gjata burokratike.
Por nëse demokracitë kanë procedurat e tyre dhe demokracitë janë më të vështira e më komplekse për të punuar dhe për të sjell rezultate. Nga ana tjetër, kemi një agresor, i cili nuk ndalet për as edhe një sekond së godituri e në përpjekjen e vetë për të aneksuar edhe më shumë territor, duke marrë në mënyrë të pamëshirshme jetët e të pafajshmëve e duke vazhduar të shkatërrojë Ukrainën e ta bëj shumë të vështirë për familjet, për gratë, për fëmijët, që të jetojnë një jetë normale. Sigurisht dëgjojmë edhe më duhet të them me një ndjenjë fort të trazuar, shumë njerëz në mbar Europën që deklarojnë se të ndihmosh, të mbështesësh Ukrainën, të japësh Ukrainës mjetet për të mbrojtur kombin e vendin e vet, është ajo çka po nxit vazhdimsinë e luftës. Ata pretendojnë se ndalja e dhënies armëve Ukrainës do të sjellë paqen. Kjo jo vetëm është cinike, por edhe absurde. Sepse nuk e ndal luftën duke çarmatosur viktimën, e ndal luftën duke ndalur agresorin. Japse dua të përfitoj nga ky rast që t'u them të gjithë atyre që duan të dëgjojnë se Ukraina meriton të mbështetet e të ndihmohet me të gjitha mjetet e nevojshme për t'i rezistuar e për t'u siguruar që çdo paqe që do të vijë pas kësaj lufte të jetë një paqe e drejtë. Një paqe e drejtë që mbështetet kryesisht në parimet e planit 10 pikësh të President Zelenskit, të cilin e mbështesim, e duam ta shohim të diskutohet thellësisht në mënyrë serioze nga të gjitha kombet e bashkësia e tyre. Në këtë summit jam i kënaqur që patëm mundësitë që të ngrëm të gjitha argumentet tona. Dhe po kështu jam shumë i kënaqur që patëm mundësi të zhvillonim takimin ton dypalësh e të flisnim për Shqipërinë e Ukrainën, për të sotmen e për të nesërmen. Një prej gjërave mjaft të rëndësishme që duhet jetë rezultat që del nga ky maks është që miqësia jonë farkëtohet përmes zjarrit dhe për brezni të tëra. Ukrainasi dhe shqiptarët do të ndihen shumë më të afërt se sa do të ndiheshin në rrethana normale. Dhe ka diçka më tepër që na lidh tani më. Është një prej atyre gjërave që në sytë e mi dëshmon se sa shumë ka dështuar me planin e tij Vladimir Putini, sepse në vend që të merremi peng e të qeverisen
në vend që të merret peng e të qeveriset nga renegat pas një pushtimi të shpejt, Ukraina po negocion me Bashkimin Evropian e është bërë pjesë e këtij grupi vendesh nga Ballkani Perëndimor deri në Moldavi e deri në Ukrainë, të cilat janë të gjitha së bashku në një rrugtim për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Edhe këtu kemi shumë më tepër të përbashkëta se ç'kishim përpara kësaj lufte, e në këtë po kështu kemi shumë për të shkëmbyer. Nuk kam përveç se admirim për Presidentin Zelensky dhe për popullin e Ukrainës, që në mënyrë shumë breslënse po i bëjnë këto të dyja gjërat bashkë. Nga njëra anë po luftojnë kundër një agresorit pamëshirshëm, e nga ana tjetër po punojnë që të reformohen, po punojnë që të ecin përpara në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Vetëm pak përpara se të hynim këtu, mora një mesazh nga dikush që po punon me institucionet ukrainase për të ngritur një fond të teknologjisë së lartë. Ajo më shkroi, të lutem, thuaj presidentit se i gjithë ekipi ynë, që është ekip perëndimor, është absolutisht i mbresuar nga ukrainasit me të cilët është takuar, nga aftësitë e tyre, nga vullneti i tyre dhe nga talenti i tyre i jashtëzakonshëm për të ndërtuar së bashku këtë fond të teknologjisë së lartë. Kështu, përtej rënojave të raketave ruse, përtej plagëve të ushtarëve Ukrainas, përtej vdekjes e shkatrimit, është një vend që po mendon e po punon çdo ditë për të ardhmen. Kështu që nuk mund të jemi më të privilegjuar e krenar se kaq, që të jemi miq me këtë kombë e të ndihemi më pranë me këta njerëz dhe të përfytyrojmë të ardhmen tonë si një të ardhme ku jemi mes miqsh të vërtet, e sa më shumë të jetë e mundur me qëra fjala në cilën e kemi këtë miqësi me Ukrainën. Zoti President, unë e di që në të gjithë këtë periudhë kohë mes shumë gjërave që duhet të bësh, të duhet të dëgjosh edhe shumë fjalime, të është dashur të dëgjosh shumë fjalë të bukura, por dua që të më besoni plotësisht se gjithçka keni dëgjuar nga unë e nga ne vjen nga zemra. Dhe ajo çfarë na bën ne edhe më të gatshëm t'i themi këto fjalë është se sa shumë populli shqiptar, qytetarët e zakonshëm të këtij vendi ju mbështesin, e sa shumë duan ata që Ukraina të mos e humbas këtë luftë, por të triumfojë. Jam i lumtur ndaj që ju mbajtët premtimin. Ishte një premtim që ma dhatë kur kishte paqe përpara luftës që do të vinit në Shqipëri. Dua t'ju garantoj se tani e për herë Shqipëria është një prej shtëpive tuaja, është një prej vendeve ku çdo bashkëqytetari juaj mund të ndihet si në shtëpi. Ne presim me padurim, forcojmë bashkëpunimin ton, presim me padurim të identifikojmë e të punojmë së bashku për mundësitë e bashkëpunimit. E presim me padurim
që të kemi mundësi të jemi me ju e me popullin e Ukrainës ditën kur palë gjithë këtyre përpjekjeve përbashkëta, por para se gjitha palë përpjekjes suaj, Ukraina do të marrë frymëlirisht, do të shijoj paqen, pse jo të shijoj gjumin pa sirenat e alarmit që njoftojnë raketën tjetër që fluturon mbi kokat tuaja. Faleminderit shumë e fjala është për ju. Faleminderit shumë. Thanks so much. Faleminderit shumë. Шановний Esteemed Mr. Të nderuar, Prime i Minister, nderuar esteemed colleagues and Zoti journalists, Kryeministër, të nderuar kolegë, First and gazetar, foremost, së I'd like to pari e thank mbi you, të Eddie. gjitha, dëshiroj t'ju falenderoj Mr. juve, Prime Minister, Edi, I want to thank all Kryeministrin the e people, Shqipërisë, popullin tuaj, to all Albania të for gjithë the sincere qytetarët e Shqipërisë për mbështetjen e sinqertë e të plotë që ju na keni dhënë ne, vendit tonë, Ukrainës, popullit tonë dhe të gjithë mbështetjen që ju i jepni edhe drejtësisë në Europë. Në fakt pra mbështetjen të cilën ne e kemi marrë në këtë kohë kaq të trazuar me luftë të skajshme dhe ju falenderojmë edhe për të gjitha paketat që ju keni mbështetur dhe madje edhe sot ne kemi parë mbështetjen e Shqipërisë nga ju dhe nga partnerët e tjerë dhe dëshiroj t'ju falenderoj për bashkëpunimin politik. Dhe natyrisht edhe faktin që ju keni kuptuar siç duhet që çdo komb ka nevojë të respektohet, ka nevojë për sigurinë e vet. Dhe gjithashtu që këto janë ato element parime të cilët në fakt përkufizojnë siç duhet çdo gjë të mirë që mund të ofrojë një komb dhe rendi botëror dhe ndërkombëtar. Ju kërkojmë ndjes, nuk dëgjohet përkthimi në gjuhën angleze. лідеру за залученість. Ми маємо спільну декларацію саміту, і в ній чітко відзначені наявні загрози, не лише загрози для України, але для усіх народів. Російська війна проти нашої держави є спробою знищити не лише нашу незалежність, а загалом міжнародний порядок, в якому кожна нація має право жити вільно та заслуговує на повагу. Путін не поважає нікого і не хоче дозволяти нікому жити вільно. Ndjes nuk dëgjohet përkthimi në anglisht. І саме тому, якщо його не зупинити зараз, він буде розширювати цю агресію. Україна підкреслює, ми всі у Європі маємо бути готовими захищати свій суверенітет, національну гідність та спосіб життя наших народів. Кожен зараз під загрозою у такої Росії значний instrumentari. Është fjala e presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky në këtë summit, në përfundim të summitit Ukraina-Europa Juglindore. Në fakt ai e bëri të qartë në fjalën e tij hapse të summitit kur kërkoi jo vetëm bashkëpunim politik dhe solidaritet nga vendet e rajonit ton për sa i përket agresionit të Rusisë, por nga ana tjetër edhe kërkoi bashkëpunim në fushën e mbrojtjes dhe kjo është një produkt konkret i këtij samiti. Pra Ukraina dhe vendet e rajonit ton bashkëpunojnë në fushën e industrisë mbrojtjes. Kjo lidhet edhe me pjesëmarrjen delegacionin e Zelenskit të ministrit të tij të industrive strategjike. Ministria e Industrive Strategjike ka një rol kryesor tani gjatë luftës, pasi siguron të gjithë prodhimin ushtarak të Ukrainës, por gjithashtu edhe linjat e furnizimit me pjesë këmbimi për të gjithë armatimin perëndimor që Ukraina ka marrë nga vendet e NATO-s, nga aleatët ndërkombëtar. The more he sees our deficit in equipment and weaponry, the more he will think that he can push to the end Europe and the West. That is highly dangerous situation for each free nation. In the aftermath of this summit, we have concrete agreements, in particular regarding strengthening Ukraine and our artillery. We need
por edhe të Ukrainës. Ne na duhet më shumë besim të çfarë mund bëjmë ne. Ne duhet që ju të keni besim tek ne, tek stabiliteti që ne do të mund t'i ofrojmë në fakt Europës, komunitetit, por edhe vlerave të përbashkëta të komunitetit euroatlantik dhe integrimit të plot tonit në BE. Ne natyrisht mbështesim edhe integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në BE, por duhet edhe ju të mbështesni ne. Faleminderit për bashkëpunimin që ne kemi parë me ju sot, vullnetin tuaj të qartë që keni shprehur. Faleminderit, natyrisht ai u shpreh edhe nga Zoti Kryeministri dhe është një rëndësi shumë të madhe për ne, edhe që do të merrni pjesë në samitin global të paqes. Ukraina, si edhe i gjithë rajoni i Evropës Juglindore, duhet të vijojmë që së bashku të bashkëpunojmë, të ecim përpara, të merrni pjesë në samitin global të paqes. Natyrisht të na mbështesni edhe në formulën tonë të paqes, planin me 10 pika. Lufta është filluar nga një person i vetëm, por puna për paqe është një punë të cilën do ta bëjmë të gjithë së bashku. Kështu që të gjithë ata që vlerësojnë rregullat, rendin botror, të bazuar tek rregullat, duhet të na mbështesni, sepse lufta dhe ne jemi shumë më shumë se një person i vetëm agresori. Duhet të na ndihmoni. Faleminderit për vëmendjen, faleminderit për mbështetjen tuaj. Dhe gjithashtu, më lejoni që të falenderoj për këtë samit Zotin Kryeministër, lavdi Ukrainës. Dhe tani shkëlqësi kemi disa pyetje nga gazetarët. Pyetja e parë vjen nga Denada Shkodrani, nga transmetuesi publik në Shqipëri. President Zelensky, mirë se erdhët në Tiranë. Çfarë këshille do të jepni ju për liderët e Ballkanit Perëndimor, por gjithashtu edhe për liderët europian, që ajo çka po ndodh sot në Ukrainë të mos përhapet në vende të tjera të globit. Ndërsa për ju, zoti Rama, a është në rrezik stabiliteti i Ballkanit Perëndimor nga Rusia? Faleminderit. Дякую за ваше запитання. Я не знаю, чи правильно був переклад. Faleminderit për pyetjen tuaj, nuk e di në qoftë se ishte i saktë përkthimi nga gjuha juaj. Megjithatë, sa i përket këshillës, fakti që gjendemi këtu sot në një tryez, të gjithë së bashku, kemi natyrisht shembull historik të marrëdhënieve të ndryshme dhe mendoj që është një shembull shumë i rëndësishëm që kemi ardhur e jemi bërë së bashku. Është një mënyrë për të mbrojtur, është një rrugë drejt paqes, është një rrugë që absolutisht nuk çon te lufta. E përjedhoj nuk është këshill, sepse unë mendoj se ajo çfarë po ndodh tani është shembulli i duhur. Ndoshta nuk është kaq e thjeshtë për gjithë ata që janë ulur rreth një tryeze dhe ne kuptojmë se çfarë është një gjë e tillë, por mund të jetë e vështirë edhe për shoqëritë e këtyre udhëheqësve. Ne nuk u kushtojmë vëmendje provokimeve aty e këtu, provokimet vetëm të çajmë. Samiti i sotëm ka të bëjë me bashkimin dhe mendoj se shtetet e Ballkanit duhet të jenë së bashku sot. Mendoj se Rusia do të bëjë diçka që destabilizojë situatën. Në fakt, nuk e ka gëlltitur situatën me Ukrainën dhe nuk ja ka dalë aty dhe në fakt jam shumë mirënjohës shteteve tuaja partnerëve në botë, të gjitha ata që e kanë ndihmuar Ukrainën të qëndrojë fort. Sot nuk duhet të bëjmë pauza, por të forcojmë Ukrainën sepse Rusia nuk do të ndalet. Dhe për më tepër e kemi diskutuar këtë edhe me zotin kryeministër. Rusia del në përfundime për gabimet që ka bërë në territorin e Ukrainës, se përrjedhoi do të destabilizoj më tej në qoftë se do të ketë mundësinë e këtyre pauzave dhe me mundësinë që të mbijetojë në këtë agresion kundër nesh. E kam fjalën për të mbijetuar politikisht. Dhe do të përdor taktika të tjera
It will try to exert do të influence on the përpiqet countries që të where it ushtrojë can ndikim në ato immediately vende get ku successes mundet that të is smaller countries. përftoj sukseset me njëhershme Therefore, që I janë vendet believe vogla. that Baltic states are under Kësaj threat, besoj që vendet Moldova baltike and janë në Balkan kërcënim, states Moldavia, vendet e everywhere Ballkanit, kudo. where Soviet ku, Union was present. Bashkimi Sovjetik e qenë i pranishëm. I was very privileged to Kam qenë mjaft i privilegjuar që kam folur e kam diskutuar me Presidentin about exactly that. saktësisht rreth kësaj gjëje. And I told him something that I'm going to show you, I thash diçka që do t'jua tregoj which to me is the edhe most juve, që për mua accurate, është short, and clear answer përgjigja më e qartë, më e shkurtër dhe më e saktë për faktin se ku mund shkoj bota, në qoftë se ne ndjekim logjikën e Vladimir Putinit për justifikimin e një lufte calling upon the past. duke This is i bërë thirrje së the shkuarës. Mongolian Empire, Kjo është perandoria mongoleze. and Russia is inside it. Rusia është brenda saj. So the one that published this wrote following Putin interview. Ai që e publikoi këtë, erdhi pas intervistës së Putinit, por ju garantoj që mongolezët janë njerëz paqësorë. Tani merreni me mend sikur në këtë rajon të gjithë t'ja nisin In addressing international relations, të mendojnë që t'i shohin marrëdhëniet ndërkombëtare mbështetur në harta. Do të ishte një luftë që s'do të merrte kurrë fund. and what worries me the most Ajo që ka më shqetëson më fort është që jo të gjithë po e kuptojnë sot se për Vladimir Putinin të sulmonte Ukrainën nuk ka të bëjë vetëm me Ukrainën. Është një sulm rule-based world order kundër rendit botror mbështetur në rregulla, është një sulm the community of democratic kundër countries, bashkësisë së vendeve demokratike the most dhe është ruthless, një open sfidë, challenge to sfida the më e very hapur, existence më e of the pamëshirshme European Union. ndaj Not vetë because ekzistencës Bashkimit Evropian, Russia will jo invade sepse Germany, Rusia do të pushtojë Gjermaninë, but because por if this sepse në qoftë se logic of kjo waging a war logjika e based on ndezjes së një lufte past glories and past bazuar në lavdit e kohëve të shkuara, e historitë e vjetra, e hartat e një kohë tjetër do të mbizotrojnë, ne nuk do të jetojmë më në botën që njohim, por do të jetojmë në një botë ku më i fuqishmi do të vendosë, e ku të drejtat do të minohen. There are many lessons we can take from our own history. Ka shumë mësime që mund të nxjerrim nga historia jonë në Ballkan, What is happening por ajo today çfarë po in ndodh Ukraine sot në is one more Ukrainë lesson është një tjetër mësim to exactly not fall for që na thotë që nuk duhet kurse si të bijem pre e relativizimit të këtij konflikti, të mos bijem pre e relativizimit because it's very clear të there is a dy perpetrator palëve, and there is a victim. sepse është shumë e qartë për ne, ka një agresor dhe ka një All viktimë. the rest is dangerously misleading. Gjithçka tjetër është When it comes to us që in orientuese the në mënyrë të Western Balkans, rrezikshme. Kur vjen fjala për ne në Ballkanin Perëndimor dhe ne së bashku opinions, of ndam course we disa are not mendime, sigurisht a që neighborhood nuk with no jemi issues. një rajon pa probleme. We are Sigurisht not a neighborhood që where nuk if you jemi want një to wage rajon war, ku nëse you ti have do difficulty të to find ndezësh një maps, luftë, you have difficulty e ketë to vështirë find të gjesh harta, stories, a e you have ketë difficulty vështirë to të find gjesh a narrative histori, based on apo old një glories.
mesazh që mbështetet në lavditë së shkuarës, në të kundërt, jetojmë në një terren pjellor. U është derdhur shumë gjak, pikërisht për shkak të luftës kundër njëri tjetrit. Por në të njëjtën kohë, duhet të vazhdojmë të punojmë së bashku në një mënyrë të tillë që të bashkëpunojmë për atë çka është e përbashkët e jona, për çka është interesi i përbashkët dhe pastaj të diskutojmë, të debatojmë. E të shkëmbejmë, por në mënyrë paqësore, për atë çka është diçka me të cilën nuk biem dakord. Sepse na duhet të forcojmë institucionet tona, na duhet të forcojmë demokracinë tonë, ekonominë tonë, dhe sa më fuqi do të përftojmë në këtë drejtim, aq më pak do të jemi të rrezikuar për shkak të asaj çka ende është e pazgjidhur. Kjo është shumë e qartë. Edhe një herë. Po, ka një rrezik të qartë e real për Ballkanin Perëndimor për shkak të agresionit rus. Por askush nuk duhet ta shohë si një situatë ku ushtria ruse vjen këtu. Por të gjithë duhet ta shohin si një fakt që ajo çka po ndodh atje mund të përsëritet në mënyra të ndryshme. Duke vënë në pikpyetje vetë themelet e rendit ton botror mbështetur në rregulla, që në fakt nuk është një botë ku kush është më i madh, kush është më i fortë, kush ka më shumë ushtar mund të shkojë e të pushtojë atë që është më i vogël, që është më i dobët e që ka më pak ushtri. Kjo është mesjet. Kjo është mesjet. Shpresojmë fort që të vazhdojmë të ecim përpara së bashku, të vazhdojmë të punojmë së bashku. Në fund do doja të thoja që e shoh Ukrainën, lidhjen me këtë komunitet vendesh që aspirojnë të hyjnë në Bashkimin Evropian si një vlerë e shtuar, sepse Ukraina vjen në këtë lidhje me shumë plagë, të cilat vazhdojnë të janë të hapura, e me një përvojë dhimbjeje që do të jetë me shumë vlerë për ne, sepse do të na kujtojë për herë se lufta nuk është diçka që e shohim në televizor dhe pastaj fillojmë të humbasim midis Netflixit dhe raportimeve nga Ukraina. Lufta është po kaq pranë sa që jemi ne këtu. Është po kaq pranë sa që jemi ne këtu. Dhe sado e pamundur të duket sot se mund të ndodh. Kështu që nuk duhet luajmë me zjarrin. Dhe duhet të ruajmë një qëndrim e një mendim të qartë në raport me Ukrainën, se nuk ka të bëjë vetëm me Ukrainën, ka të bëjë me ne. Në qoftë se u humbasim këtë qartësi, rrezikojmë të hyjmë në një fazë të errësire. Pyetja e fundit është nga Lazar Semini nga Associated Press. Zoti President, një sugjerim ka ardhur nga presidenti Macron që mund të jetë opsion që të ketë trupa nga vendet perëndimore në Ukrainë, pavarësisht se dolen 4 vende europiane kundër kësaj deklarate. A ka diskutime që po ndodhin brenda aleatëve në lidhje me këtë çështje dhe cila është përgjigjja e vendeve aleate në perëndim dhe cila është edhe situata me sa i përket armatimeve në këtë moment. Dhe zoti president, thjesht për ta bërë jetën tonë më të lehtë, ndoshta më e mira do të ishte që të flisni anglisht nëse është e mundur. Dhe më falni, por edhe një pyetje për kryeministrin e Shqipërisë. Ja, kështu që këtu e duan gazetarët jetën më të lehtë. Mirë, atëherë unë do të përgjigjem në anglisht. Por herën tjetër do duhet që të përgatiteni më mirë edhe që unë të flas në gjuhën time amtare. Po, herën tjetër patjetër. Ishte shaka. I nderuar kryeministër,
Shqipëria është një vend I vogël në rajon, në kontinent, në NATO. Atëherë cili është kontributi që po jep Tirana për këtë luftë, e cila nuk e dëshirojmë fare, dhe çfarë merr Shqipëria në rrugtimin e saj drejt integrimit euroatlantik? Kur thoni që çfarë merr, çfarë do të thotë? Çfarë merr Shqipëria në rrugën e saj drejt integrimit euroatlantik? Po çfarë do të thoni kur thoni merr, çfarë fiton? Aha, e kuptova. Çfarë fiton në këtë pazar, e keni fjalën. Do të përgjigjeni ju I pari apo unë? Unë atëherë, në rregull, faleminderit shumë. Faleminderit për pyetjen tuaj. Së pari, kam patur një takim shumë të mirë me Presidentin Macron, Emanuelin, dhe ishte një takim me shumë nisma. Vërtet, jo një nisma apo dy nisma, po shumë prej tyre. Dhe do të flas për të gjitha ato, për shembull koalicioni për artillerinë, shumë I mirë, ky me Shoban, por edhe me partnerë të tjerë. Pra, gjëra shumë konkrete. Ne duhet të mbijetojmë, dhe që të mbijetojmë për Ukrainën do të thotë që të kemi vendime konkrete. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj nuk mund të ndaj me ju për shembull shifrën për artilleri ose për armatime të tjera që ne mund kemi, 155 të një lloji. Pra, ne na duhet që të mbijetojmë. Çfarë do të thotë? Kjo do të thotë që gjithçka që ne kemi vendosur, gjithçka, çdo lloj ndihme duhet na arrijë ne në kohë. Kjo është nisma më e mirë e të gjithëve, që na I sillni armatimet në kohë, nëse mundeni. Pra, nëse është marrë vendimi që të na mbështesni, atëherë kjo është çështja që lind. Dhe nëse ne do të fitojmë apo jo, do të varet nga kjo pikë. Dhe prandaj, ai pati shumë vendime si të ndryshohet aspekti kohë, si të forcohet Ukraina në fushat e betejës. Pra ne folëm shumë për çështjet e inteligjencës, për drone, për bashkëprodhim, gjëra teknike shumë. Ndërsa pyetja tjetër që ju më bët, pra nuk kam qenë në summit dhe ai tha që ose u fol për disa ide të tjera, të reja, se si mund të fuqizohej Ukraina, dhe tha që do t'i ndaj këto ide me mua kur të kthehet në Ukrainë. Më duket më tha që zyrtarisht do të vinë në Ukrainë në mes të këtij muaji ose të muajit tjetër, se në cilin muaj jemi? Në mars atëherë, në mes të marsit do të kthehet. Pra, nga data 24 shkurt, të gjitha ditët janë njësoj dhe janë një ditë e vetme për ne, prandaj më falni se nuk e mbaj mend datën e sotme. Dhe mendoj që ai do t'i ndajë këto ide të tij me mua kur të takohemi, dhe atëherë do të mund të përgjigjem pyetjes tuaj, sepse do të njoh me hollësi planin e tij. Po gjëja më e rëndësishme për të kuptuar është që kur ne ndajmë me njëri tjetrin nisma, iniciativa nga më të ndryshmet, të gjitha këto janë, si më thënë, hapi I dytë, I katërt, po hapi I parë është mbrojtja, pra që ne jemi të fortë në front. Dhe është e rëndësishme kjo, sepse tashmë ne kemi disa pyetje për këto paketa me partnerët tanë. Partnerë europian dhe SBA-n, dhe natyrisht që falenderojmë SBA-n për udhëheqjen që ato kanë treguar, por edhe për partnerët europian, edhe për partnerë të tjerë europianë si Mbretëria e Bashkuar. Por sot ama është e rëndësishme për ne që të vazhdojmë të qëndrojmë të fortë, sepse nuk kemi as kohë as alternativa, sepse të gjithë ne na duhet që të përballemi me një vrasës. Thjesht vrasës. Kaq. Hitleri. Pjesa 2. Hitleri, pjesa 2. Në rast se po flasim për Netflixin, bëhet fjalë. Pra, është vërtet një rrezik I madh që I kanoset jetës tonë. Dhe unë nuk do doja kurrë që të ndodhe kundërta, po unë besoj që të gjithë ne duhet përgatitemi edhe përse, që të jemi të fortë, të përgatitemi për luftë apo për paqe. Nuk është aq e rëndësishme, po është e rëndësishme që të përgatitemi për hapat e tjerë që do të ndërmarrë Putini. Në rast se nuk e bëjmë këtë, ose në rast pra se ne duam që ai të mos t'ja dalë mban, atëherë ne duhet përgatitemi që ai të zbrapset, ne duhet përgatitemi për luftë. Natën, ditën,
me armatime dhe natyrisht kryeministri tha që lufta nuk ka distancë, është në agim apo në mes të natës, në mesnatë, sepse mendoni sikur t'ju luftojnë në mes të natës. Pra ju duhet të jeni të përgatitur në rast se ka, pra ju hedhin raketa. Ne duam të jemi të fortë. Dhe ne Putinin do ta mundim. Kjo është iniciativa jonë, kjo është nisma që ne kemi. Dhe nëse ka iniciativa jo vetëm në Europë, por dhe në të gjithë botën që e fuqizojnë Ukrainën, atëherë janë të mira për të gjithë botën. Faleminderit. Për t'ju përgjigjur pyetjes, ndaj doja që të kisha një ide të qartë se për ç'ishte çfarë merr, çfarë fiton Shqipëria në rrugtimin e saj të integrimit me Bashkimin Evropian. Dgjoj, së pari ne e kemi mbështetur Ukrainën edhe me paketa mbështetjeje, të cilat nuk janë hua. A nuk janë as pjesë e ndonjë biznesi, kur nuk i kemi kërkuar Ukrainës të paguajmë mbrapsht ndonjë gjë nga ato çka kanë marrë prej nesh. Modeste, sigurisht këto janë mundësitë tona, por pa asnjë dyshim e kemi bërë e do të bëjmë gjithçka që mundemi. Po, ne jemi absolutisht të vetëdijshëm se për atë front lufte kjo është diçka shumë e vogël. Pse e them këtë? Sepse po e bëjmë për veten tonë. Drejt për drejt kështu, për veten tonë. Ky nuk është kërcënim ekzistencial vetëm për Ukrainën. Ky është kërcënim ndaj gjithçkaje që ne mendojmë se duhet të jetë e ardhmja jonë. Dhe kjo nuk është retorik. Nëse duam një të ardhme në Bashkimin Evropian, duam Bashkimin Evropian. Nuk duam të shohim Bashkimin Evropian të shpërbëhet. Pasi ka hyrë në një luftë të brendshme gërryese të pafundme se çlloj rregullash, a çlloj vlerash apo çlloj veprimesh janë të justifikuara apo që nuk justifikohen. Ka pasur shumë sanksione kundër Rusisë, por sigurisht ne e dim që varësia nga gazi rus, varësia nga nafta ruse, nuk është kaq e thjeshtë. Rritja e çmimeve, rritja e kostos së jetesës në vendet më të pasura, janë pjesë e planit për ta bërë opinionin publik që të nisë të thotë hë tani, nuk mund të vazhdojmë të mbështesim Ukrainën. Hë tani na duhet kjo tjetra. Problemi në fakt është se në qoftë se i merr një të varfër diçka, nuk është se kjo do ta bëjë të ndryshojë mendje, por po ti marrë diçka një të pasuri, i pasuri mund të çmendet, mund të humbas mendjen. Kështu që llogaria është shumë e qartë. Dhe për ne, ky është kyçi. Ne po kërkojmë të bashkohemi me Bashkimin Evropian, por në të njëjtën kohë po kërkojmë që të bëjmë paqe, të kemi bashkëpunim të plotë në këtë rajon që është në zemër të Bashkimit Evropian. Ballkani Perëndimor është i vetmi realitet. Ndryshe nga Ukraina, që rrethohet me kufi të BE-s. Dhe Bashkimi Evropian është i vetmi realitet në histori që ka dy kufi, një të jashtëm e një të brendshëm. Ne jemi brenda Bashkimit Evropian fizikisht, por jemi jashtë Bashkimit Evropian politikisht. Ndaj duam të integrohemi plotësisht me këtë trup, se nuk duam të shohim këtë organizëm të shpërthej, sepse
with no future. It's very clear. Po t'jetë kështu, do të mbetemi pa një të ardhme, është shumë e qartë. Paradise. Bashkimi Evropian nuk është parajs, përkundrazi. By no doubt is a joyful hell. Nuk ka asnjë dyshim që është një ferr i gëzueshëm. It's not a bloody hell. Nuk është një ferr i përgjithshëm. We want to be. Dhe këtu duam të jemi. So what to ask more? Kështu që çfarë më shumë të kërkojmë? Very fundamental thing. Kjo është gjëja më thelbësore që na duhet të kuptojmë e të qëndrojmë Ukrainës në krah, jo për të menduar se çfarë mund të fitojmë, po çfarë mund të japim më shumë. Nuk është retorik. Ju e keni parë në rajon. Hera herë se si ndikimi rus ka mbjellë destabilitet në një vend a një tjetër. Dhe nëse vazhdojmë të mbetemi bashkë në këmbë, kjo vjen fal aspiratës përbashkët për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, por nëse kjo aspirat venitet, sepse Bashkimi Evropian humbet drejtimin, humbet integritetin e vet, atëherë do të jetë më e lehtë që të kërkohet kaviar, shampanjë dhe gjatë, në vend që të kërkohen reforma, demokraci e të drejtat njerëzit. Kjo është e gjitha. Kaq e thjeshtë. Faleminderit shumë. Dhe tani dëshirojmë t'ju falenderojmë të gjithëve që ishit pjesë e kësaj konferencë për shtyp. Faleminderit.